Përshëndetjen nxënës të klasës së 7, vazhdo mësimin e rallës vetit e shumëzimit në bashkësinë e numrave plot, pra në bashkësinë 10. Fillom vetin e parë. Për çdo dy numra të plot vlen 1 her A barazi me A her 1 barazi me A. Pra, që dhe më thënë kja? Që numri, kur shumëzohet me 1, nep atë numër nuk nërëshon. Vetia e dytë e kena 0 her A barazi me A her 0 barazi me 0. Pra, çdo numër që shumëzohet me 0, na jep 0. Vetia e tretë e kena minus 1 her A barazi me A her minus 1 barazi me çka? Na nep minus A. Çdo numër pra që shumëzohet me minus 1, na nep numërin e kundër të atij numri. Vetia e katër. Për dy numra të plot A dhe B vlen. A, B vlen. A her B barazi me B her A. Që dhe më thënë kja? Kja dhe më thënë që vetia komutative ose e ndrimit të vendeve. Tja, komutative ose ndrimit të vendeve. Faktor. Ose ndrimi të vendeve. Dhe më thanë, në qovë se bëhet ndrimi i vendeve të faktorve, prodhimi nuk nërësho, nuk nërësho. E pesta, për çdo tre numra të shkena, A, B, dhe C, vlen. Vlen. A, her, B, her, C, ose A her B her C. Kjo veti quhet vetia e shoqërimit ose asociative. Ose e shoqërimi. Ose vetia e shoqërimit. Edhe në 6, për çdo tre numra vlen. Vlen. Kur kena A her B plus C barazi me A her B plus A her C. Kjo veti quhet vetia distributive. Ose e shpërndarjes së shumëzimit ndaj mbledhjes. Ose e shpërndarjes. Spashkrujet e të shumëzimit ndaj mbledhjes. Që këta 6 veti janë vetit kryesore pra që përdoren në shumëzimin e numra. Marim këj shembull për të gjitha. Pashkum shembulli 1. Qa kena aty? Dhe më thënë, gjdo numër që shumëzohet me numëri 1 është i barabart me atë numër. Për shamo, 3 her 1 barazi me 3. Minus 3 her 1 barazi me minus 3. Dhe më thënë, është i barabart me atë numër vetia 1. Vetia 2. Qa kena? Gjdo numër që shumëzohet me 0 është i barabart me 0. 5 her 0 barazi me 0. Minus 5 her 0 barazi me minus 0. Me 0, ose me kanë 0 her minus
3 prep 0, domethënë çdo numër që shumëzohet me 0 na jep 0. Vetia tret. Çfarë thot? Çdo numër që shumëzohet me minus 1 na jep numrin e kundërt të tij. Nëse kena 3 herë minus 1, domethënë fitojmë numrin minus 3. Domethënë 3 dhe minus 3 janë numër të kundërt. Nëse kena minus 5 herë minus 1 barazi me plus 5. Pra na jep numrin e kundërt të 5. Vetia e 4. Thot, nëse faktorëve u androm vendet, prodhimi nuk ndryshon. E marrim minus 2 herë plus 5. Edhe tash i androm për shembull vendet, minus 5 plus 5, këto plus 5 herë minus 2. Tash dhe më thanë që ose e punohëm këtë, që kena me shumë zutë dy numra, si kena mësuar në kalume me shenjë të kundët. 5 her 2 bëjnë 10, ku dihet shenja kundët minus, minus 10, që ose e punohëm edhe këtë tjetër njësaj me shenjë të kundët minus 10. Pra, vlenë kjo vetit, sepse i barazimi sa i saktë. Marim vetin, se i të pa shumë 4 e 5, e 5 ta. Kena për shembull minus 3 herë çilet klapa, ma marrim 2 herë minus 4. Kjo barazi tash në qovë se i shoqërom ata dytë partë, i shoqërom ata dytë, pra minus 3 herë plus 2, mund edhe mas me e shkruat plus 2-shin, herë minus, herë minus ka 4. Qa kena tesh? Krymë veprimin nër klapa. E shqyqom këtan edhe këtan. 3 herë 2 janë sa? Ose mund të mi shkru, hajtë. Minus 3 herë, a i shumë, i shumë qëmë tërë nër klapa. Sa bajnë atë? 2 herë 4 është minus 8. Tesh kena të shka? 2 numra me shenjë të një. Njajtë. Shenjtë e njajtë del plus 28, 23, 24. Shqyqom e lagonin tjetër. Qa kena? 3 her 2, 6, negativ, pozitiv, negativ, 6 her minus 4, 2 numra me shenjtë e njajtë, të rajkon shenjtë e njajtë del pozitiv, 24. Që pra, vlen edhe kjo veti, veti. Shqyqom edhe vetin e 6. Shqyqom edhe vetin e 6. Pa marrim minus 5 herë qile klapin minus 1 minus 1 plus, pa marrim plus 4. E kja ishte barabar që thame? E para shumëzohet me minus 5 herë minus 1 edhe plus minus 5 plus 4 herë 4, s'ke nevoj me shumë plusin. Edhe i shikom të shte dy anë, minus 5 që se vazhdojmë këtanë, herë, që kena të nërë klapa? Kena me mlelë dë numra me shenjë të kundërët. Dhe më thanë, minus 1 plus 3, dhe më thanë, nadel, plus 4, nadel, plus 3. Tesh, që kena me shumë zunë? Që i kena shenjët? Shenjët e kundërë. 3 herë 5, minus 5 muaj. Shqyqom edhe onën tjetër. Që kena? 5 her 1, bojnë 5, shenjët e njajtë, dhe më thonë plus 5, edhe këto, plus 4 her 5, 20, ishë negativ, minus 20. Dhe më thonë plus 5, kur kena plus para klapet nuk nërëshon, minus 20,
edhe kja del minus 5 muaj, pra që e vlen edhe kjo veti. Se këta kjetën sa i përket vetit kryesore në shumëzi. Marim edhe një disa shemuj, si mi patesh ma gjënësish shumëzimit dhe të tyra. Që është shembul, tres, a është më rralë. Detyra thënë qëto, rregull llogarit në mënyrë më të thjesht duke përdor vetit. Detyra A. E kënë ashtu, minus 69, herë minus 87, plus minus 69 her 77 nuk të kemë. B-ja. Minus 4 her 19 her minus 25 her minus 2. Edhe C-ja, pa marim minus 8, her 12, her minus 3, her minus 125. Që, detyre dhe herë për përthet logarit në mënyrë sa më të thjesht duke përdorur vetit. Tesh me shku në mënyrë sa më të thjesht si me arë dhere të rezultate. Shikom për shamu që kena në detyren e parë. Kena faktor të njajtë shka? Minus 69. Masë në njëtë, shka kena? Kena të dy numre, dhe më hanë këtë. I kena të njajtë edhe i kena të dy numre. Si mund në mi shute shta? Herë, sa kena minus 87 edhe 69 e kënë marë edhe plus 77. Që mund në vinë shushtu, barazi. Tesh qka kena? Tesh krymë, vepria shkrymë paren, minus 69, herë e krymë veprimin në klapat. 87 me e 77 mesin sa minus 10. Minus 10, që kena fitu? Kena fitu dë numra me shenjë të njajtë, edhe kena makalajtë është me shumëzu, rezultati pozitiv, 69, dhe ashtom 1-0, ku shumëzohet me 10, edhe del rezultati plus 690. Shikon detyrin dytë, që kena makalajtë këtu me ba? Që kena makalajtë me ba? Do më thonë qka? 4 me 25 në nëp 100, do më thonë e kena ma kalaj. Edhe, qka kena tjetër herë, 9 mleqin me 2. Do më thonë, e shkrum, minus 4, herë, minus 25, herë, që kena në dy të ndesh? Non muet, herë, minus 2. Barazi, dy numra me shenjë të njajtë pozitiv, 4.25 janë 100, s'ka e nevoj me shu për pashuj plusin, s'ka problem. Edhe, tesh
një numër negativ, një pozitiv, na del numër negativ. 19 herë 2 janë 38. Edhe tash një saj si përpara, kena dy numra me shenjë të kundërt negativ. 38 jashtom 2-0 me 100 kur shumëzohet edhe del rezultat. Rezultati pra shumë ma i letë se me fillu ati me i pa shumëzu, kishtë e kenë ma problem duke ban grupimin si pas ty negative që thame të shpërndarjes, nërimi të venave, ta si thame. Shikom edhe shamullin i tret. Qa kena të shtu shamullin i tret që me shumëzu ma për para? 800 mund në me shumëzu me 100 e minus 8 her minus 125, sepse 8 her 125 në nëpë 1000. Edhe në ka metë 12 me 3. Dhe më thonë 12 her minus 3. Edhe ecim, ta dy ishë numër pozitiv, sepse janë negativ, negativ ishë pozitiv, të në dërë 1000, edhe herë, 12 herë 3 të në dërë numër negativ, sepse një ishë pozitiv, një negativ, negativ, 3 herë 12 janë 36. Shumëzimi i dy numëra me shenjë të kundër, të më thanë ishë negativ, 36 jashtom të 30, edhe fitom 36.000. Që kasë sa i përket mësimit të sotëm, detyrë shtëpije i keni në faqen 30 edhe mirëni detyren 237. Faleminderit për vëmendje, ditën e mirë dhe mirë dëgjofshëm.